Është koha tani për intervistë në studio dhe do të flasim pikrisht për tematiken që e ka trajtuar dokumentari Depoja e keqpërdorimeve farmaceutike. Për të diskutuar këtë dokumentar dhe për mbajtjen e tij do të flasim sonte me ministrin e Shëndetësisë Urani Ismaili. Mirësevini zotë Ismaili. Mirësevini gjej. Gjithashtu e ftuar është edhe gazetarja dhe njëkohësisht autore e këtij hulumtimi Saranda Ramaj. Mirësevini. Faleminderit, mirësevini gjej. Do doja që të nis me ju Saranda, cilat janë të gjeturat kryesore të këtij hulumtimi? Kushtrim të gjeturat kryesore të këtij hulumtimi e kemi teksuar edhe më parë, po e kemi ripërsëritur edhe sot dhe po e ripërsërisim edhe sonte, është blerja shumë fish e barnave shumë fish me shtrenjtë sa çmimi real. Një gjë e tillë ka ndodhur nga fillimi i vitit 2016 dhe kontrata që janë valide vazhdojnë edhe sot të kontraktohen produkte që janë shumë fish më të shtrejta se sa çmimi real. Fillimisht, ky hulumtim është bërë nga Instituti Columbus, autore të cilës jam unë. Instituti Columbus është pjesë e koalicionit për Open, koalicioni cili është për hapje të dhënave dhe llogaridhe në prokurimin publik, dhe pjesë e këtij koalicioni janë edhe organizata tjera jo qeveritare, të cilat kryesisht merren me monitorimin e prokurimit publik edhe në sektor tjerë përveç shëndetësisë, dhe i gjithë projekti është financuar nga Fondacioni Kosovar për Shoqëritë e Hapur KFOS. Ne fillimisht për shkak që është pak vështirë ta ndaj pozicionin tim si gazetar dhe pozicionin si hulumtuese në Institutin Columbus. Ne në vitin 2016, në fakt, nëse nuk gabohem, në prill të vitit 2016 kemi raportuar për 10 produkte, të cilat janë bler, atëherë kanë qenë deri të 100% më shtrejtë sesa çmimi jo në treg, po çmimi duke u referuar kontratave të vjetra që i bie të kontratat e 2015-s të Ministrisë së Shëndetësisë. Atëherë kemi publikuar një hulumtim dhe të dhënat atërna janë dukur shumë skandaloze. Pastaj me Institutin Columbus kemi filluar një hulumtim të blerjeve të gjithë listës esenciale dhe sinqeresht unë nuk kam pritur që do të ketë abuzim kaq të madh dhe do të ketë produkte që do të abuzohen kaq shumë. Të gjeturat tona janë që rreth 200 produkte janë blerë nga 100% deri në 2000% me shtrajtës dhe çmimi real në treg. Kjo nuk, unë si hulumtuese e këtij raporti nuk mund ta përcaktoj sakt sepse ka ndodhur, për shkak se besoj që janë institucione tjera që duhet mirëshën dhe kjo nuk është pjesë edhe nuk takon domenit tim. Megjithatë, konsideroj që nga kompanitë papërgjegjshme dhe abuzive farmaceutike është shfrytzuar një ndryshim udhëzimit administrativ e cila ka bërë obligative, si ta themi, regjistrimin e dy fish të produktit medicinal. Megjithatë, nuk besoj që kjo është arsyeja e vërtetë, për shkak që konsideroj që ka pas një marrëveshje me kompanive farmaceutike që në mënyrë krejt të menjëhershme të gjitha këto kompani që kanë fituar edhe në të kaluarën të ndër të bëjnë rritje astronomike të çmimeve. Po flasim për kompani të njëjta, jo kompani të ndryshme. Do të thotë kompanitë e njëjta që në vitin 2015 produktin e firmës së njëjtë, firmës produese të njëjtë dhe firmës shpërndarëse të njëjtë e kanë ofertuar ta nxjerrim me 2,20 €, tash e paguajmë 22 euro. Dhe nuk ka as dallim në dozas, nuk ka dallim në fabrikim, është komplet produkti i njëjtë, por që kompanitë kanë vendosur ta abuzojnë. I kemi pra 200 produkte, maksimumi që kemi gjetur abuzim është 2000%. Janë edhe disa në 3800%, megjithatë këto produkte janë sasi e vogël dhe për atë arsye nuk e kemi marrë si referencë, edhe pse në raport ka produkte që 3800 fish janë rritur. Ndërsa ne kemi sot kemi publikuar dokumentarin dhe raportin dhe shpresoj që ministri, edhe pse këto kontrata ende vazhdojnë për shkak se shumë kontrata në Ministrinë e Shëndetësisë janë 24 mujore dhe 36 mujore, duhet të theksuar që hulumtimi është për periudhën 2016 deri në fund 2017-s. Po, pikërisht për këtë do ta pyetësim edhe ministrin e Shëndetësisë zotin Ismaili. Si komentoni këto të gjetura, zotë Ismaili, a keni qenë dini për shitjen shumë fesh të çmimit të banave të listës esenciale? Por realisht kam qenë dini dhe unë i kom bëhë disa hapa, dhe mon edhe para se me dalë raporti, ose për arsye se raportimet, edhe tha dhe vetë Saranda, raportimet për këtu kam fillu edhe para këti raporti, po raporti ka pas një qëllim
të marrësh dhënave në mënyrë më, domthonë sistematike, them edhe ti vendosin një metodologji dhe nxjerrin disa rekomandime. Pra në formë tjetër e raportimit ndoshta më shkencore, më hulumtuese e jo raportim ditor. Por nga ajo që na kena pas për raportimin ditor, unë si ministri i ri jam has më njëherë me një problem të tillë. Kanë qenë disa kontrata të cilat kanë ardhur në zyrën time dhe që për qëllim kanë pas të nënshkruhen nga ana ime, por që realisht çmimi i tyre kanë qenë shumë më i madh se çmimi në treg. Kjo ka ngrit një shqetësim, domthonë tek unë kam dëgjuar raporte natyrisht mediale, por tani si ministër e kam pas një detyrim tjetër. Është diçka tjetër ta ndëgjosh, ta lexosh në gazetë, diçka tjetër të vjen në tavolinë tonë dhe të thotë që është mirë të nënshkruhet një kontratë e cila realisht është në çmim i fryr ose në çmim i cili nuk përkon me tregun i cili është sot në Kosovë. Pra, nëse një diçka ka kushtuar, ta themi 25 euro, një tablet në treg në banatore private ka kushtuar 10 euro, 9 euro. Unë s'ku mujtë me më shilë sytë parë një situatë e tilë, natërështë, këmë kërku... Cilat e veprimet që i keni marë, zotë? Po, veprimet e para këmë kërku nga gjithë institucionet brenda Ministrisë së Qendrecisë, ta analizojnë në njerë situatën dhe mos të vinë me idenë që po jo, kjo i ka kry disa procedurat veta dhe si e tilë, na s'keme që ka me bëzë. Se ti kur e she që jo të të ndodhë një e keqe, nuk mund është me thonë, po e ka kryer kushtrimi ose ka kryer ai dhe unë tash s'kam se ne jemi gjithë pjesë e një institucioni aty. Dhe quhem krejt Ministria e Shëndetësisë. Pra puna e parë ka qenë me kërkuar nga gjithë instancat mos me trajtu këto si punë të kryme, po si punë të papërfunduar ende, sepse unë se kam qitë në shkrimin dhe më dhoni opinion si çu ndodh. Kam thirrë inspektoratin farmaceutik, kemi dalë me një hulumtim treg, edhe ka dalë që është e vërtetë që çmimi i cili është çmim shumë i lirë se ai që po më ofrohet në kontratë. Më pastaj kum kontaktu edhe me agjencionin antikorrupsion, kum kontaktu me gjitha me agjencionin, kum në mbledhje qeverisë kum njoftu gjithë kabinetin qeveritar dhe kryeministrin që është një situatë që unë s'kam lejuar me ndodh më shumë, po do të vazhdoj edhe me disa hapa të tjerë që kemi arritë, kemi kërkuar pe KRPP-s të na jap një opinion se a jemi të obliguar na me nënshkruan një kontratë kur dihet që është unë kum pas bindjen time. Kum qenë i bindur që një kontratë të tillë nuk duhet më nënshkruaj. Por tani kjo vullneti që e ki si individ, edhe institucionet janë dy gjana ndryshme. Dhe pra desh që të vullnetin tam që e kom pas, vullnetin e ministrisë që e kemi pas, me dokumentu edhe me institucionet tjera. KRPP-ja na ka dërgu një letër ku na ka thonë që në qëfë se këto janë faktet e vërteta, nuk jeni të obligum me nënshkru. Faktet kanë qenë të vërteta, ne nuk i kemi saju, kanë qenë faktet që i kemi mbledhë në Kosovë. Pra s'kemi dalë fare me pyta i bari sa shqitet diko tjetër, pra kemi pyta në Kosovë. E kemi anullu kontratën, është hera parë ndoshta, tani Saranda ka përcjellë Ministrinë e Shëndetësisë, ma gjatë se unë që jam ministër, po më duket që është pjeherave parë ndoshta që jo anullu një kontratë për çmime të tillë. E para, e dytë, nuk kam rëndësinë, ka ndodhë dytë, mande, ne kemi dy kemi anullu për shkak çmime, dhe qka është një mirë këtu që e kemi bindë po ashtu edhe o shëpën, me faktet që kemi pas, që vendimin cilën e kam, naturisht operatori o anku, e kemi bindë edhe o shëpën që faktet cilat e kemi pru ne, jom fakte reale, të një situatë reale. Pra ndaj këtu përdu më lidhë, për pos ndaleve që i kemi bo, po flasë si ministri, po lidhëm tani edhe me pytin që më the se si e komentoni këtë, dëmonë, unë e komentoj ashtu që kjo është një realitet që unë e kumë gjetë ministri, dhe që Instituti Kolumbus e ka dokumentu në dështë mënyrë edhe e ka bo ma publike, edhe është mirë për ministrinë dhe bërë qëtë institucionet e vendit, kur shohen që një... Ta shumë vetë t'juve, zotë Ismaili, që t'gjenë një zgjidhje. Po, është e mirë kur dokumentuat edhe nga të tjerët. Shiko, mos t'ket në gjyrim politik, mos t'ket ide që po buhet përshka kësaj ose përra shkaj. Unë e konform... Jo, në fakt, në parasimardi u ministrë e kemi bëhë kështu që s'ka të bëjë kjo. Po, dhe, do më donë, kjo është rëndësishme. Rëndësishme është që kur ngritet zëri për një qështje si kjo. Për shemull, Saranda tha në fjallën e saj që asun veta nuk e kumë pritë që ka pos një fryrje kasht mollë. Po, unë tash si ministrë që i kumë po disa procese mrena, për shemull, unë jam shoku. Jam shoku për faktin se qyshe bjen ti një kontrat t'il, do mone dhe ngritë qmimin, pa ndodhë kur gjë e rinë treg. Kur gjë s'ka ndodhë. Do mone, kur gjë qysh mund është ti një vjetë me pagu një diqka, ke pagu shembul 37 cent, vitin e ashme pagu 97 cent. Do mone, nuk kanë regull kjo. Këtën du të me tregu që kanë ndryshu diqka në treg. O kanë ndryshu të prodhusi, që i ka rritë qmimet, ose jetu blenë një qmim shumë atë lartë. Pra ndaj, si e t'il, dokumentit cilën e kemi para veti e fuqizon argumentin ton që kemi nevoj për një ndryshim të formës që shumë bodejsat. Ne kemi ndryshu shumë, formën që shumë kontraktojmë. Realisht,
ka qenë një fatkeci, por në këtë fatkeci ka qenë një fat. Tani po tregoj ato. Fatkecia e madhe ka qenë që unë kur kam marrë, shumica kontratave kanë qenë me afat të skaduar dhe si tilla u dosht me fillu me renovut gjitha. Pra, kjo ka kriju edhe atë hendekun e domon, ka kriju një vazhbrasie të madhe në spitale sa i përket bana dhe materiali shpenzues, po çka ka qenë fati mirë në këtë fatkeci, e cili domon, ka qenë që ne kemi pas mundësi me bu një hulumtim tregut. Me dalë, mësë mi blimë bazë kontratave, po me dalë me thonë këj barin që fëse këna me blimë, sa so po kushtën në banatore tona. Dhe me kriju një hulumtim matë mirë dhe kjo ka fillu me dhonë rezultate në Ministri Qëndësisë. Sot dëmonë qmime cilat une ne i marëm dhe i kontraktojmë janë dukë shumë të lira se sa në ato cilat i kemi gjetur si kontrata. Pra ka dhonë frytet e para. Kjo nuk bën me mu përfundu me kaq, ne jemi edhe duke e draftu një uzim administrativ, cilin gati kemi përfundu, për regullimin e qmimeve, i cili, unë e kom theksu, për theksujem edhe njëherë, që Kosova dhe Bielorusia dy vetmet, vendet e vetme në Evropë, cilat nuk kanë politika të regullimin e qmimeve. Po. Do mos si tila e këna, na e kemi lonë tregun, me na përcaktu në një industri e cila ka një regull. Nuk bëm e lonë pa regull. Nuk jemi mja profitin asë një biznesit. Mirë po, edhe ajo duhet me ndodhë në për disa regullave që jënë të mirë, sepse jemë të blejë barna, nuk jemë të blejë diqka që o një komoditet shumë i barna. Përderit shumë për fillim, por do dheja që Sarandën të apjusja, a do të mund të ndalon të Ministria Shëndetësisë këto kontrata që përcaktojnë dhe më thënë shtrejtimin e barna? Në fakt, unë konsideroj që Ministria Shëndetësisë është vënuar në ndalimin e këtyre kontratave, për shkak që Zoti Ismailim kujtohet shumë mirë, ka qenë në fillim të mandatit në muajin tetor, kur vetëm e mori vendimin për mos nënshkrim të kontratës së famshme për produktin një matinep, që pa tjetër ishte një vendim i mirë, po më kujtohet që për media tha që do të krijojnë një komision ndërinstitucional për të cilët do të i rishikojnë kontrata që tashme janë nënshkruar. Uzimin administrativ. Jo, mundem një uqit citatën, për shkaj që kom pësidu, po edhe unë kom poli me juve, di sekt, sekt një tonë. Dhe një gjë e tjilë nuk ndodhe, në fakt kam pësiduar edhe me institucionet, me përfaqësues të institucioneve të cilat kanë deklaruar që kanë prit ftesën e Zotit Ismaili për mi diskutu se si të bëhet kontrata që tashme janë të nënshkruara, për shkaj që edhe për operator ekonomik të cilat të rekomendohen për nënshkrimin e një tenderi, ka pengesa ligjore të ndërpritet nënshkrimi i kontratës nga ana e ministrit, për shkak që ligji i prokurimit publik isha në 3 ose 4 rrethana, kur mundet mu shkëput, në fakt mos mund nënshkru nga ana e ministrit. Megjithatë, është shumë a problematike të shkëputën kontratat të cilat tashme janë nënshkruar, dhe sinqerisht kam pritur nga ministri Ismaili që të krijoj një trup ndërinstitucionale, jo për udhëzim administrativ, po për rishikimin e kontratave që tashme janë nënshkruar, për shkak që çdo ditë e kaluar është dëm për shtetin, për shkak që çdo ditë qytetarët i përdorin ato barna, çdo ditë Ministria e Shëndetësisë shpërndan për SHSK-n dhe spitalet rajonale këto barna, dhe sa më shumë shpenzohet, dëmi vetëm rritet, për shkak që Ministria e Shëndetësisë shumicën e kontratave të cilat i nënshkruan janë kontrata të kornizë, që nënkupton që me pakta që mund të paguajnë nga ajo që është planifikuar është 60% e sasisë ose 130, do të thonë plus minus 30%. Një gjë e tillë nuk është bërë, besoj që ministri ka arsyet e veta, ndoshta edhe vetë tha që disa kontrata kanë qenë vetëm në përfundim dhe ka qenë problematike. Unë personalisht ende si kam parë çmimet e kontratave të reja dhe po i pres çmimet e kontratave të reja për shkak që konsideroj që pak kjo qeverisje është vënu në kontraktimin e shumë produkteve dhe për atë arsye kemi kolaps në spitale, për shambull gjë nuk ka është mbyllur një salë në klinikën e urologjisë, për shkak që nuk ka pas një lloj anestetiku dhe pacientët vetëm raset emergjente janë trajtuar, thua se është situatë lufte, jo një situatë normale, që duhet mbyllet sala në mesditës. Dhe mendoj që kjo është arsyeja që ka shkaktuar problemet, ndoshta i kanë arsyet e veta Ministria e Shëndetësisë, po konsideroj që janë vënuar në hapjen e tenderve. Një çështje tjetër, ministri i ri është vërtet që ka filluar punën në udhëzimin administrativ.
duhet ta shikojmë udhëzimin administrativ final dhe duhet të shohim nëse është bazë mirë për të rregulluar dhe për të vendosur tavan për çmime. Për mua është shqetësuese në këtë rast për shkak se siç e thash edhe më herët, raporti është një përmbledhje, në fakt nuk është përmbledhje për shkak që është e kotë si media të raportosh çdo ditë nëse janë 200 produkte, çdo ditë do të bësh një ditë monoton nëse çdo ditë është rritur çmimi i këtij produkti, nesër i produkti tjetër. Por megjithatë nuk kemi parë ndonjë lëvizje të institucioneve, sidomos institucioneve të drejtësisë përkundër këtyre raportimeve dhe besoj që do të ishte mirë që ky raport jetë shkas edhe për institucionet e drejtësisë të aktivizohen në këtë çështje. A mund të përshtim veç pak në lidh. Sarah më thotë ke prit kanë disa institucione kanë thonë cilat institucione në kam prit ftesë për meje? Institucioni Autoriteti Konkurencës. Okej, okay. Kështu. Autoriteti në Konkurencës e kom thirë unë e vetë. Po. Të mon, vesh për të të në dëgjova komplet. Po, zote Ismaili, vetëm nuk po flasim për hirtë opinionit, nuk po flasim për takime ju me kryeshefin e një institucioni, po flasim për një trup ndër institucionali, se unë besoj që ju një taku me se cilin veç e veç, unë po flasim për një trup ndër institucionali, pa tjetër. Okej, okay, atë përgjigje, atë filasë edhe une, në ashtë të mund, falem djerë shumë. Une, kërë e këmë thirë, nuk e këmë thirë në, nuk e këmë thirë si Uran Ismaili personal. Nuk e këmë thirë për me marë regullu një qështje personale, pa e këmë thirë si Ministri i Shëndetësisë. Dhe si Ministri i Shëndetësisë, pra edhe ju këmë lemru, nuk e këmë njoftë kërkën, e këmë thirë kryeshefin atërisht, dhe e këmë thonë, kështu, une kam një situatë, ai nuk ka qenë në Kosovë në atë kohë, mu ka lemru, më ka thonë, a ka mundësi me thirë për 10 minuta, më ka lemru mas 10 minutave, dhe më ka thonë, një dhe të amarin për mos e nënshkruj minister, të mund sepse ka mundësi që është një kontratë e cila është e pa favërshme, dhe si e til, lejo pa kohë të analizojmë. Pra ndaj bashkëpunimin ndër institucional, cilin e ceke, po ashtu kam full me institucionet tjera, nuk besoj, tani une, ndoshta, por nuk besoj që ka pas një minister që ka qasë kësaj me ma shumë trupa institucional. Sepse e kumë thonë disa herë, që nuk mundem veç une vetë me regullu një treg i cili disa qështje i mbuloj une, po disa i mbuloj një institucion tjetër. Pra ndaj na vyjmë bashkëpunimi. Mirë po, kur thuhet se është prit me ndërtu një diçka, një për me i rishiku kontratat, shiko, kontratat cilat i lidhë shteti. Të monë, unë edhe sot, kur më thirët sot, unë iftova gjithë ata që janë aty. Kush do të shiko një informat, edhe sot e thëmë, që ka një informat, një mundësi ligjore, që na i dërgon njëve, që na thët që këto kontrata ja kështu mund të ndaluen, sepse na e këna pas problemin e disa produkteve, asë një institucion gati nuk ka thonë, po shiko është mirë me ndërpri, po ka thonë gjoni faktet. Kur po vje puna me marë vendime, kur po vje puna me marë vendime, gjithë njërës po thonë, po shiko, tani unë nuk pedi pse. Po gjithë po nalën ka pak, po thonë, jo po nuk bënë, se ndështë ta nuk ishkon mirë, ndështë ta nuk ishkon mirë mungut, por na i këna marrë të vendime dhe kontratat cilat kam pas me qenë shumë të fryra, nuk ka ndodhë përshkak vendime që i këna marrë ne aty. Jo përshkak, do mon, vendimeve që ka ndodhë dika tjetër. Pra ndaj, është mirë me qenë, unë për thëmë këto përvojës personale. Kjo është një pjesë e medaljes, përshkak, po, Saron, e qartë. Ti ndërëj, ti kryj këtë mijat, e qartë, merë shenime, e qartë, mora, po, une, e qartë, me gjithatë institucionet tjera, e në arsuetime tjera, po, nuk japin këto tjuja që e japin. Merë shenime, unë jam këto, që do një më kërë mujtë me tjera dhe dikon tjetër, edhe okay. Tretin të kështë pas, në kështë më full. Dëgjo, unë po vlasë, unë e di që akumbo për punë teme. Nuk, do më onë, unë e di që akumbo për punë teme. Nuk e di që ka bu një institucion tjetër, asë që ka thunë dikush tjetër. Por, kërë më thuët, do më shikëm, e para, unë nuk mujtë me rishiku kontratat e të kalumës dhe me metë në të kaluarën pa full për të ardhëmën. Udhëzimin administrativ, unë po thëmë sëtë, udhëzimin administrativ cilë ne kemi kriju, është një bazë ligjore hera e parë që pëndodhë në Kosovë dhe që e kalon, Kosova ka qenë, me thonë, në një terë sa i përket regullime qëmimit barna. Kjo s'ka ndodhë. Ismaili, pëse nuk e formuat këtë grup institucional që që tha dhe Saranda? Po, sështë, jo, po, Saranda ka një keq kuptim këto. Jo, unë e kumë folë, në dëgjëm, unë po të mildet, po, është ti po flesë në unë kumë folë për një grup ndër institucional, i cili ka të bëj për udhëzimin administrativ. Ai grup ndër institucional, për udhëzimin administrativ, o formu. Do më është formu. Ka dalë që e udhëzim administrativ. Do më ka dalë, e kam formu, kam punu me organizatën botërore shëndetësisë, e kam bu një udhëzim administrativ cilin e këna hopë për debat dhe diskutim publik, cilin e këna marë komente, tani në atu i fut komente në të, dhe do të nëzirëm, finalizim, do të nëshkruj une. Më lejove që dhe pak diqka. Oshë këtu një, e përmeja një tha, jemi një kolaps të spitalive se për këtë barnal. Shiko, këtu o probleme kryesor. Në qëtë fjali o probleme kryesor. Pse?
sepse mua edhe kështu më ka thonë të lutem, ngutu nënshkruaj më shpejt se po mbesin atje. Domthon presioni, po, pra, një minut. Ka është fakt që nuk ka barë në atë listë esenciale. Po, tash, shikoj tash fish po duhet çto më thonë. E përmeni një rasta u mbyll dje një sall, sot sallat operative se i ka dërgu. Po çaj produkt Oshit e ka marr pikrisht Saranda sot në po, dokumentar po, ka fol, po, ka thon fentanilin. Po, fentanili u nënshku është nënshku me 95 cent herën e kaluar në kontratën, në kontratën tuon tash është 48 cent. Domethënë na e kena vonu një ditë, dy ditë. Apo kupton? Po e kena pështu gjysën e parë. Ti shangutune, për atë ditë me rujt edhe një ditë, unë e kisha nënshku një kontratë, e cila domon e ko 100% është më e shtrejtë se që ka qenë. Pra, unë e kum kuptu që na jem të jinë në një situatë krizës. Edhe kum adresu disa herë, jem të jinë në një situatë krizës. Po në qëfëse nuk jim njëherë në këtë krizë, nuk kena me pështu asë njëherë këtë situatë. Pra, gjithmonë kena me kalu në për kriza. O desh me ma një vendim. Një vendim i cili thotë, nuk paguim ma qmimet shtrejta. Kena mi pas 2-3 mujtë fështirë në spitalet tona, kena mi pas 2-3 muja, 4 mujtë fështirë, sot jëmë prakt në nënshkrimit kontratave, pra, që për marë një fakt? Për 15 produkte, sot, që dëmonë pritet, i kumë nënshkru 6 për tyne, pritet edhe të tjertë më nënshkru, për 15 produkte, jëmë 400.000 euro më lirë se erë në kalumë. Pra, afro gjysë milioni më lirë. O dosht një herë për gjithmonë, na mi thonë stop kësaj pune. Dëmonë, këtu në Saranda pajtohemi, dëmonë që o dosht mi thonë stop. A ka kriju, nuk mujtën e mi thonë stop, e nonën tjetër me qatë kontratë me furnizu dikën. O dosht me boni prerje, me thonë dëgjëm. Dhe këtu pra i kemi dy, unë e kumë punu në dy drejtime. Drejtimi parë është me kriju një kontratë tre e cila është 12 mujore, edhe kjo është një diqka, ne kemi marrë një vendim mësë me i bo kontratat 3 vjeqare. Sepse kontratat 3 vjeqare, ti për ta jepë një monopol shumë të madhe, mësë të qujë monopol, për ta jepë një drejt shumë të madhe, ku nënën tjetër në listën esenciale nuk i kemi revidu nga viti 2012. Saranda di mirë këto. Duke mësë u revidu lista nga viti 2012, ai bari që ka hinë listë pe viti 2012 dhe në vitin 2018, e ka posë tregun e sigurt. Pra, do të Ismaili, thatë që 2-3 muajt e taneshëm të arshëm mund të ketë jo, është si për të kaluar. Edhe për bën. Jo, deri në qershor. Edhe ashtu kum thonë, edhe në Saranda, domosëm ka përcjell gjëse më shumë. Jo, thonë deri në mars, ma deri në qershor. Na kemi thonë, shiko, un kum thonë që deri në qershor nuk ka më pas stabilizim sepse kanë qenë 300 artikuj që kanë kaluar. 300 artikuj të Sarandës. Po, zoti Ismaili, vetëm dashja më lidh me qytet, unë besoj që zoti Ismaili është për herë të parë përballë me një situatë çfarë është, për shkak se nuk besoj që ka pas punë me prokurim sa tash, besoj. Dhe po du mu lidhë të kontrata 12 vjeqare. Edhe unë mendoj që kontrata 12 vjeqare janë të arsyeshme përshkak që sinqerisht... 12 mujore. Po, më falë. Sinqerisht, kompani farmaceutike e krijoj një komoditet kure kanë kontrata 24 mujore ose 36 mujore, po në anën tjetër, ndosha vetëm dosha më përfitun nga përvoja zotit Ismaili në këto produkte që i ka hap tash Taza e kemi pas një intervjist me zotin Ismaili në muajin në fillim, në fund të muajit shkurt, i cili thotë që deri në i kam hapur tenderin për 300 produkte dhe deri në fund të muajit mars, kështu saktësisht ata deri në muajin mars do të përfundojnë të gjitha tenderet dhe nënshkrimet dhe do të stabilizohet furnizimi me barna në spitalet publike dhe besoj që ka pa për shkak se edhe atëherë kemi pas dilemat tona për shkak se e dim që procesi i prokurimit dashte pa dashte nuk mbaret nga institucionin tani erdhin të zgjat. Shumë tanzojm ka kontrata në Ministri që shëndetësisë që një vjetë ose dy vjetë nuk arrinë të nënshkruen. Dhe këtu përdu mu ndalë për shkak që i ka anët negative, ka shumë anë pozitive, pa tjetër kontrata 12 mujore, me gjithat ka shumë anë negative, ta zëm nëse prelongohet 3-4 muaj, atëherë pacientët 3-4 muaj në besin keqë par barna, edhe për më interesan që shë ka bo zgjidhjen me skalimit nga kontrata në kontrat, për shkak që 12 muaj kalonin shpejt, ose nëse është kjo vetëm... Për shkak dëvonisë? Jo, për shkak... Po, supozoj nëse është kjo vetëm kaluese deri në uzimin administrativ, atër është që është jetë atër, po të kryohet një standart, është një par risku që besoj që edhe zotë Ismaili ka mu përbalë vetë me këtë rrisë. Ismaili ka një përgjigje shpejt, të mund përbesoj. Shumë shpërtu. E para, kemi pas kontrata që kanë mitë nga viti 2016. Është e vërtit. I kemi dërgu, një ndërtu, po ashtu ka qenë një qmim, i cili ka qenë shumë i nalt, edhe ajo kontrata, dëmon, është anullu, po shkak shmimeve cilat i ka ndodhë. Arsyem se kemi bëhet 12 mujore,
dhe si po i përcjellëm, janë dy domon pyetjet. E para arsyem se kemi vot 12 mujore është se lista esenciale e banam nuk u reviduam aty, që një kohë shumë gjatë, që nga viti 2012. Si e till, pra na nuk e dim çka ka dalë në treg në vitin 2016, 2017, 2018, çka ka dalë në treg diçka që është më lirë edhe që efektin te pacienti ka më të mirë. Ose që është një bari sot që i vyn pacientit, ai fare nuk gjitet listë esenciale. Po, dhe ku do ta bëni këtë revizion? Kemi filluar, domethënë kemi filluar edhe besoj që deri diku në tetori, nëntori e sheni listë, domethënë listë të banave esenciale. Dhe pra kemi krijuar mundësi që gjatë këtyre 12 muajve t'i japim komoditet, pra të mos nëshojmë kontrata fatgjate, ta bëjmë muzimin administrativ, ta revidojmë listën esenciale dhe të him me një proces që janë metodat ndërkombëtare. Pra, OBSH-ja e revidon, rekomandon me revidu listën çdo një vjet, dy vjet, se dalin barna tre. Dalin barna tre, dhe ti dush me përcjell barin e ri. Dush me përcjell çka është më e mirë për pacientin, jo çka është më e mirë për kompaninë. Në 2012 me i barnat, dhe deri në 2018, asnjëherë, shikoj, kompaninë në Kosovë janë partner të Ministrisë së Shëndetësisë, po janë partner me çmime të mira, me çmime drejta dhe me procedura drejta. Si përcjellim na kontratat? Tanë kemi shumë lehtë. Ne kemi bënë një sistem online ku i fusim të gjitha kontratat. Dhe 4 muaj në çpara para skadimit të kontratës neve na dërgon një email, domthon 4-5 zyrtarëve të ministrisë i dërgon një email që i thotë se kjo kontratë është 4 muaj para skadimit dhe i lejon mjaft kohë për me nzon hapin. Ky ka qenë një ndër problemet më aq që unë kam gjetë, sepse ti ke një situatë kur ka ardhur ka thonë për shembull zyrtari i ministrisë ose ÇKUK janë këtë rast, ka ardhur ka thonë falni kët ky bari na mungon. Na kemi këtu, kemi thonë, kontrata kur ka skadu, po ka skadu para një 2-3 dite. Nuk i kur farë paralajmërimin për atë punë. Mirë e pyet banatorën qendrore, i thu, po në stok, sa ki në depo, jo dhe në depo s'kemi heq. Po tash, pe këti momenti, dvyn 4-5 muj për me regullu një kontrat t'ilë. Pra, sistemi i cili nuk të paralajmëron, nuk e ma një stok, me tregu ty në çfarë kohe, mund më na sjell në një situatë këtill. Pra, 12 mujore ka pas çet vendim. Ka qenë vendim strategjik që me revidu listën esenciale, edhe vendim strategjik që me kriju uzimin administrativ, me gjatë mas këti 12 mujore, i kemi bli, unë po thëmë, sot, ne në 15 produkte, këto i nxjerra, dhe më 15 produkte, i kemi 400 euro më lirë se erën e kalumë. Për shembul, rastin e fentanilit, po. Cilio 95 cent e ki ngrit, po. Është me 48 cent sot. Po, domthonë ka momentum të ri, ka efekte të reja të kësaj politike dhe domthonë nuk po them që secili produkt në 300 produkte, nuk po them që nuk ke mundësi mos me gabon ndonjë. Se në 300 produkte jemi duke blerë shpejt. Mund të ketë qëllimisht zoti. E tani, ku do që të ka qëllimisht? Shiko, unë ku mbohen një luftë të madhe sa i përket kësaj. Dhe nuk më ka thonë 100 herë kur kum hin në kët rrugë, domthonë më ka thonë barna gjithë kumë buhet qitën, shtrajt, barna kompanit farmaceutike të mlaja, globale, atin do ide dhe më onë kështu, që me të frigu për mos më marë me punën reale. Me siguri... Me që tatë vetëm do ashtë amullit që tu se është një situatë gëgjatë që sharake. Për një me në vitin 2018 na po flasim edhe është e drejt për çka që Zoti Ismaili është në fund të fundit politikan dhe une mirë kuptaj që gjitha deklaratat ti, po është pak çesharake për mua si gazetare të cilën e përcjelli shëndetësinë edhe para Zotit Ismaili edhe para Zotit Rahmani, kur na flasim sot për një sukses që çmimet e barnave po bëhen si në vitin 2015. Do të thotë nuk kemi në ndryshim, nuk kemi përparim, do të thotë po kthehen çysh kanë qenë në 2015, për shkak që nga 2015 ka qenë ai kapërcim i madh. Nuk është do të thotë gjithmonë barnat unë kanë përcjellur edhe i kanë marrë edhe kontratat të viteve 2019, 2010. A mund të ketë favorizime të kompanive që kanë shkuar? Po sigurisht ka favorizime, dhe unë besoj që do të ketë përsëri favorizime për një arsye. Mund të mos ketë lidhje fare me ministrin Ismaili, po edhe në dokumentar që shë kemi pa, edhe unë kam përcjell shumë seanca të OSHP-s dhe sinqerisht, po e them këta publikisht, po përfaqësuesit që i dërgon Ministria e Shëndetësisë dhe ÇSKUK-ja përfaqësuesit e prokurimit, hapurazi më shumë janë bajnë anën ndonjëherë përfaqësuesit e Ministrisë së Shëndetësisë, kompanive farmaceutike në OSHP, se sa vet avokatët e këtyre kompanive farmaceutike. Dhe unë konsideroj tregu farmaceutike
farmaceutik është goxha specifik dhe unë konsideroj që Zoti Ismaili dhe kushdo që tjetë minister, për shkak që s'pëdu më lidh me Zotin Ismaili se jamër, po ndoshta me ministrin si institucion, duhet të pilojnë që në bazë dhe ajo është puna edhe me mjekët, për shkak që mjekët pavërizojnë kompani të caktuara farmaceutike. Përveç që i dërgojnë pacientët, kanë marveshje, ne kemi pas një ullumëtim në kuaditore para 2 vjetëve, ku kemi dokumentuar edhe transakcionin e mbi 70 mjekëve me kompani të ndryshme me farmaceutike, të cilat marin rog mujore edhe në emën të disa hullumtimeve, të cilat hullumtime nuk kanë bazë ligjore në Kosovë. Dhe këtu mendoj që fillon problemi për shkak të favorizimit të mjekëve, dhe pasaj është pak specifike për shkak që nëse i thuni një mjeku që e ke favorizu këtë bar, do tjetë ajë arsyetimi profesional që kush mund të më përzihet në domenin profesional. Dhe një çështje tjetër që desha mulit, unë çdo vit zakonisht bëj qasje në dokumente publike, qoftë në Ministrinë e Shëndetësisë, qoftë në SSKUK, për të marrë të gjitha listën e barnave të kontraktuara dhe afatin. Dhe mu po më çudit, e kam thënë edhe më herët me Zotin Ismaili, kam diskutuar më çudit edhe Zoti Ismaili dhe drejtori i SSKUK-s edhe gjithë drejtorat e spitaleve, kur thonë na nuk e kemi ditë që i ka lënë kontrata çti produkti. Unë e kam ditë, unë si gazetare veç një kompjuter edhe e kthyri që ka edhe në javë, dhe Ministria e Shëndetësisë, dhe unë besoj që kjo është e qëllimshme, absolutisht besoj që është e qëllimshme, këta nuk e din kur ju skadojnë kontratat. Është situatë goxha në vitin 2018 të diskutohet që është bërë një database për regjistrimin e barnave, kur kjo është dashur të ekzistojë gjithmonë. Mirë që është bërë, por nuk është një sukses të mburret me databazë, për shkak që edhe ne, secili njerë që ka një biznes, secili njerë që merret me shitblerje, e ka një databazë. Dhe tash të vim në një situatë, e kemi kriju në databazë dhe e dim kur i skadon. Kjo, për shkak që nuk i intereson qytetarit ose pacientit, nëse Ministria e Shëndetësisë e din ose nuk e din kur do të ti skadojë kontrata një produkti. Ati intereson që produkti të jetë në spital kur shkon. Dhe një çështje krej tjetër, e tha edhe ma herët Zoti Ismaili për vendimet të OSHP-s diskutueshme, dhe disa nga vendimet të OSHP-s e kritikojnë ashtë për Ministrinë e Shëndetësisë, të cilët thonë që zyrtarët e prokurimit Ministrisë e Shëndetësisë nuk po arrin të na sjellin argumente për abuzime me barna në OSHP. Për shkak që sinqerisht zyrtarët e Ministrisë e Shëndetësisë, sidomos prokurimit, shkojnë as për të pa përgatitur sa që ndonjëherë krijohet përshtypja që qëllimisht po bëjnë shkelje të tilla. Zotë, po, zotë ministre, a dini ku përvendoi këto kontrata apo nuk dëshironi ti dini? Para shiko, unë do mohim të fol që 40, ndoshta që 40 minuta sa jemi të fol, po flas për një situatë cilën e kum gjet dhe për hapat konkret që i kum bu, i kemi bu ne si ministri, si ekip, për me ndryshu këtë situatë. Dhe pyetja, në qoftë se e di për kontrata ose nuk e di, konsideroj që nuk e jep situatën reale çfarë është në Ministrinë e Shëndetësisë. Po kthena pak te ato që ka tha Saranda, ndoshta tha mund duket çesharake. Ndoshta edhe është çesharake, edhe unë për mua kishme qenë çesharake. Pra, po ai nuk e ka hedhë ministrit të kaluar zoti. Jo, s'ka hedhë kërkujt fal. Domthonë nuk e përmend akor. E përmendet më herët që keni gjetë. Po, është gjetë, është vërtet. Fal nuk e hedhën i ministrit. Unë nuk e di a ka qenë ministri, a ka qenë ai drejtor. Nuk po them me emër, po po them si sistemi ka qenë në mungesë. Gjithsesi, ata ju menaxhoni Ministrinë e Shëndetësisë apo jo? Gjithsesi, edhe për atë sa e menaxhoj, domthonë marr përgjegjësi plot. Çka po flas diçka? Kur tha Saranda është çesharake, që në vitin 2015, po kthehemi nga viti 2018, 2015, ndoshta edhe për mua çesharake, po realiteti është ky. Domthonë unë kisha pas çef me anën e një ministri ku viti 2015 sot në vitin 2018 nuk i folim këto tema. Po kjo realitet, mund me qenë sharak, po realitet, realitet shumë i hidhur. Realitet që jo dokumentu sot në një dokument. Pra, une nuk mundem i thonë, shiko, kjo është që sharake, pra ndaj s'po bëja asgjo. Ose, sistemi online nuk është e arritur, sepse kjo është dashme ndodhë maherët. Edhe unë për këto pajtej. Të më unë pajtuhem që duhet ka qenë maherët. Po ashtu pajtuhem që gabimet pse nuk ka skadu një kontratë dhe pse nuk o lajmërujë në konë qëllimshme. Edhe ato pajtuna që kanë qenë qëllimshme. Pra, nuk ka ndodhë këtu pa hiri. Nuk jena të folë në për situata që ka ndodhë, sepse ne nuk e kanë ditë këta se që ka pëndodhë. Jo, jo. Kështë situata... Dojtë mërë të përgjësi, zote Ismaili, me që... Pra... Shiko, une, pra, ne po flasëm, përgjësia është institucionale dhe vendimi është individual që ata njerë që i ka nëshkru kontratat, ose që ka pas për detyr një menageri kontratës me udhëheqë një kontratë. Sistemet cilat sot ne i ndërtojmë në
në Evropë janë bazike. As nuk mujna me quj që janë bazike. Të mëhon janë pato, të mëhon është e fështirë të mendohet një sistem shëndetësor. Realiteti është që ne nuk i kemi pasë. Kjo realiteti. Dhe për pa i venduës të pak të ndiso bazamente, nuk kemi mundësi me kriju nga politika madhore se themi ne, shiko është mirë mirujt barnat, por nuk kemi nevoj për sistemet thjeshta. Këtu krejt që kanë dodh me kanë qenë të qëllimshme, nuk po thëmë që nuk kanë qenë të qëllimshme, sepse Saranda po fletë sot për shambullë foli për OSHP-n, po fletë edhe raporti është për një kohë cilë në nësë kam qenë ministrët shumicën e kohës, dhe sot në OSHP për shambullë ne kemi fituar dy kontrata që kanë qenë shumë shtirë fituar, dhe kemi fitu për shkak punës të madhe që kemi bënë mbledhen e informatave dhe paracitin atyve informata para OSHP-s. Me që pra, të kohet të vendimit që keni, edhe, që keni hupë, për shkak të mungesës e informatave, të angojmë një vendim i 14.3.2018, të 5-tit, më falë, 2018, është të aprovojt e bazuar në anketa operatorit, bla, bla, lidur me aktivitetin... E ka këtyr një vlerësim, apo? Po, në gjemë tash. Dhe, rivlerësimi është... Shiko, po, po. Shiko, ajo, ata që me rrëbukurim është... e din shka është rivlerësimi është që... Sarand, po, aj, ata e në facto... trup që ti dush mi bindë. Dhe nuk do me dhonë ti që një 100% i bindë, sa jo si me shku në gjukatë dhe ti gjithmonë me fitu. Jo, në fakt. Do me dhonë, dhe gjemë, të lutna. Ti nuk më nëshme fitu... Do të më pas prova nga tregu privat. Po, aji, nuk i pranë... I kina pas, na gjithmonë i qojmë me prova nga tregu privat. Nuk i pranën, sepse ti që shpo thu, do me nëserë që kojmë atje, na do të 100% me fitu. Në regullë, zote Ismajdi, dini publikisht edhe të uni që e këthejmë prapë të ta, mirë pa ajo trup që vendos, nuk vendos, dëmonë është instancë më e lartë se na, po, tjetër, dhe si e tilë, ti duesh me shku me bindë, po. Bova ki nuk e bindë nëherë, nëherë e ki bindë, thot tjera herë, nuk më ke bindë bëllë, urë në një vlerësim, dhe ne prapë vazhdojmë. Kjo nuk është, shiko, nuk është qmimi barnave sot, momentin që shikim ne, nuk është një betej njëherë që duesh me fitu, është luftë e vazhdimshme. Dhe unë nuk po thëmë që instancat në Ministrinë në Shëndetësisë dhëtë më fuqizu për shkak që është luftë e përhershme. Dhe sot unë e konsideroj... Sot një periudë dhe... Po pajtuam, po pajtuam për ato. Dhe për këtë arsye po thëmë që sot në mbledhen e fakteve, për shembull edhe sot në mbledhen e fakteve, unë nuk kërkoj veç nga zyrtarët, për shembull kërkoj nga inspektorati farmaceutik. Që të mbledhna, pra të jenë trupat ndryshëm, mos ketë vish një trup, me thonë që vish ne i mbledhëm gjitha faktet, për të ndojnë pak përgjithsinë. Le të themi inspektorati le të mbledhë, le të ja dërgoj raportin e shkruun e arkivën, të thotë, ndëgjëm, ky bari, cilë një përdoni me kontraktu, në treg është kaq i lirë, dhe ti nuk mundesh mi i ka ti raporti, si zyrtari prokurimit kush do të qofshtije. Pra, jemi duke e kemi fuqizu shumë halkën, a është raportin cilë ne ka paracit, se ne jemna të fol pak, dhe mon këtu pe, me thonë, ndoshta pe nga trojmë. Na jem të e konstatu të kalurën dhe unë po flasë dhe për tardëmën. Më kuptën, raporti që li ka... Jo, për shkak të dojata të kam vazhdimësi, po vësej që pajtojmë që kontratët kam vazhdimësi edhe nuk është krejt e kaluar kjo. Zgjidhja është kjo. E para, ne kemi bërë në hulumtime tregut para se mi qitë kontratët. Pra kontratët e reja kemi bërë në hulumtime tregut. Për se cilin artikull, kemi dalë, kemi bërë në se cilin banatore, depo farmaceutike, kemi mbledhë të dhona. Ato dhona ka rezultu për të tëmë që në fillim, sot për shembull në 15 produkte, s'po flas për 300, por në 15 produkte kemi 390.000 afro 400.000 euro më lirë sa që është bërë më herët. Që tregon që kjo politik e hulumtimit tregut po jep rezultat. Por a është ky përfundimi? Jo, sepse unë jam i kënaqur me këto, sepse pse nuk jam i kënaqur? Se po mvaret ende në vullnet të njerit. Do mund po mvaret në vullnet në këtë rast të një drejtori, të një sekretari, të një ministrit. Këto duhet me bë legislacion fuqi. Që në qovë se ndrohet ministri, që do të ndrohet, herë do kur do, para vetit ta ketë një dokument cilit nuk mund t'i ikë. Pra, ta ketë një legislacion në fuqi që i thotë, kur i kontrakton barnat, ne kemi ecur një hapë ma për para, për pos hulumtimit të tregut në Kosovë. Me ullzimin administrativ do t'a krahasojmë këtë bari. Pra, synoni që përmes ullzimit administrativ të regulohet kjo qështje? Po, po, po. Pse? Sepse aj do t'a krahasoj, do t'a shosë sa shitet në Kosovë. Për pos kësaj, le të themi që një bari shitet në Kosovë 10 euro. Sepse veç ajo depo, veç ajo kompani farmaceutike e bjen. Dhe ajo thot, ka që shmimi saj. Me ozim administrativ ne kemi ecur edhe një hap më shumë. E krahasojmë atë me Shqipëri, Kroaci, Malzi dhe Maqedoni. Dhe në qëfë se shumë që mesatare ati qmimit, gjithë ka tjetër është 5 euro, e të një shite 10 euro, atër të regon që ajo është duke abuzu një situatë në Kosovë, sepse është i vetëmi prodhusë.
Pra, kemi jetur jo vetëm me i gjetë sot me çmime më të lira, po t'i krahasojmë ato edhe me vendet rajonit. Të mos lejojmë mundësi që kompanitë brenda Kosovës na krijojnë. Prapë edhe këtu do na më thonë diçka. Nuk janë gjitha kompanitë, domthonë ato që mendojnë me armë mashtru ministrinë e shëndetësisë ose interesin publik. Atë do të më bëni ndarje, se kur po flasim kompanitë, me siguri ka njerëz që na dëgjojnë dhe janë kompani dhe punojnë me drejt, mbajnë janë kompani kosovare, të cilat kanë punëtor në punë. Nuk po flasim për gjithë. Absolutisht nuk po flas për gjithë, domthonë duhet dihet që janë disa kompani të cilat kanë bë aktivitete të caktuara, sepse shumica e tyre ndoshta kanë ardhur dhe janë mundu me fitu me çmime normale të tregut. Mirpo udhëzimi dhe politika tona nuk janë kundër tyre. Janë kundër njerëzve që abuzojnë dhe e shesin pa kur far dallimi ti del në banatore, së cilën banatore e bleni bari, cili kushton von X e në sistemin publik ai tashet X herë 200. Mo kjo është e papranueshme. Papranueshme për neve, e papranueshme për gjithë përreth. Po, faleminderit të Ismaili, a Saranda a do duhet të kishte në fakt hetim institucional për gjitha këto që ne i potencuam deri tash? Pa tjetër që du duaj edhe është hetemi bënuar për shkak që dami nuk dështë të ishte ka që matë nëse në vitin 2016 kur kemi raportuar fillimisht në koditore, do të mire i prokuroria, se pa tjetër që do të parandalon të zgjerimin e keqë përdorimeve në produkte tjera, me gjithat prokuroria e shtetit, se që dim gjithmonë e bën punë të vonë, ose si bën pare, me gjithat sa dështë një sinjali mirë për shkak që në prezantimin e raportit, ne e kishim prokurorin në zyres e krye prokurorit të shtetit, zotin Besim Kelmendi, i cili është për rasi është prokurori i cili ka ngritur këtë akuzë ndaj rreth 60 kardiologëve në rastin Stenta dhe besoj që është i familiarizuar me problemet të shëndetësisë dhe ai tha që nesër në mëngjes raportin do ta prezantojnë në prokurorinë e shtetit dhe sipas tij do të fillojë hetimi, do të nxjerrë takt vendim nëse konsiderojnë që ka bazë mjaftueshme, për mendimin tim ka bazë mjaftueshme për shkak që është shumë problematike që shmanget të dhënat vetë këtij raporti dhe të demantohen për shkak që janë të gjitha të dhënat janë të nxjerrë nga arkivat e KRPP-s dhe nga dosjet e tendereve, lot për lot të cilat i kemi nxjerrë, dhe nga çmimet e kontratave të kaluara të Ministrisë së Shëndetësisë. Hetimi do të jetë shumë i mirë për shkak që unë mendoj që e gjithë Evropa është përballur me hetim të kompanive farmaceutike. Ne kemi në Kroaci, ku 300 mjek janë hetuar me kompanitë të cilat funksionojnë në Kosovë, me firma të mëdha botërore që funksionojnë në Kosovë për marrëveshje të dëmshme. Kështu që konsideroj që hetimi do të na sqaronte, unë nuk dua të paragjykoj fajsinë ose papajsinë e dikujt. Megjithatë, mendoj që qytetarët e Kosovës kanë drejt të dinë se çfarë ka ndodhur dhe kjo as nuk mund ta zgjedhim ne si Institut Kolumbos, as nuk mund të zetë Zoti Ismaili, as kusht jetër përveç institucioneve të drejtësisë. Andaj, unë jam shumë kurështare të asha hetimin e institucioneve të drejtësisë, prokurorisë dhe policisë krimeve ekonomike, të isha rezultatet e tyne dhe të isha se çfarë ka ndodhur realisht, përshka kështë besoj që ata mund të shtjelojnë këtë çështje edhe me një dimension tjetër. Vëtëm për një çështje të mos i mbetem, vëtëm një çështje të mos i mbetem bërë që Zotit Ismaili, kur fola për në vitin 2015, ne kemi pasur një hulumtim të gjatë për citostatik, një hulumtim shumë jashtëzakonisht i rëndësishëm. Dhe atëherë e di që kemi folë me disa zyrtarë të bankës të organizatës botërore shëndetësisë dhe bankës botërore, të cilat në vitin 2015 kanë kritikuar se Kosova paguan çmime më të shtrenjta se sa duhet të paguaj. Dhe paramendo një ndryshim dhe atëherë kemi ngritur zërin që çmimet në Kosovë duhet të ulen dhe paramendo janë rritur deri në 2%. Dhe ajo ishte çka doja ta thoja që nuk po themi ne që është dështim që çmimet po kthehen si në 2015, po përderisa në 2015 ju kemi referuar dhe kemi bërë presion pozitiv sigurisht në Ministrinë e Shëndetësisë për rishikim të çmimeve. Tashti ajo që po bëjmë, po e rikthejmë në gjendjen në vitin 2015 dhe kjo është një rrezik që e kanë vendosur sidomos këto kompani farmaceutike për shkak se në gjithë botën çmimet e barnave në sektorin privat nuk determinohen nga sektori publik. Janë ato sektorit publik që i determinan privati. Vetëm në këtë rast në Kosovë besoj që nga kontratat të cilat janë nënshkruar këto dy vite, çmimet nga sektori publik
kanë filluar të determinojnë në sektorin privat, dhe tash nëse e shohim edhe çmimet në barnatore private, jo 2%, po kanë shënuar ngritje dhe un kam frikë që të gjitha duhet të shikoj çmimet që I kanë bërë ministria e re. Megjithatë unë kam frikë që çmimet do të mund të kthehen në gjendjen e vitit 2015 për shkak se ka një degradim edhe në sektorin privat edhe në sektorin publik farmaceutik. Po, fare në fund zotë Ismaili, a jeni hapur për këto hetime eventuale të prokurorisë? Shikoj, para duhet, mas para e është me ligjë, dhe më onë, sosa rëndës bëse edhe mu mjef ku. E para, ato që po prokuroria e ka të liume me, dhe më onë është me mandat tyne, nuk është unë ajo me hapur ajo ju, është në dispozicion gjithë ministria, që ka të që kanë nevoj, dhe sot ne ishim aty dhe unë e folja me gjithë. Nuk du mi dhonë pompozitet kësaj qështjes të hetimeve, sepse është qështje prokurorisë le ta bënë punën e vetë pa kur farë ku do që e she, që ka nevoj me orë, naturisht. Një gatë që përpashpuneve. Naturisht. Mirë po, kësha me thonë diçka për fund. Shiko, situatën cila ka qenë me Barna, dhe që ende po kemi trashëgimita sa historie, ka qenë edhe mëshme për Kosovë, edhe mëshme për qytetarë tonë, sepse në një anë I kalon pa Barna, e në anën tjetër e ka pagu shumë shtrejt. Pra, dytë këqia në të njëjtën kohë. Kjo situatë, për fatë mirë, sot edhe me një ngritje të vetëdijes, po besoj nga gjithë, për dhe me një punë të madhe të Ministrisë Shëndetësisë, ka fillu me këthy, do me thonë, me këthy akrepat në drejtim të duhur. A e kemi përfundu punën gjithsesi jo. A është një fillim I mbarë? Po. Kur unë shoh para vete 15 artikuj me 400 euro më lirë se sa që janë pagu, kur shoh një uzim administrativ I cili është diskutuar edhe nga shoqëria civile, është diskutuar edhe nga aktorë të ndryshëm, kur e shoh një uzim administrativ I cili thotë ju spikrasojmë më çmimet vetëm Kosovë, po po dalim ti krasojmë çmimet edhe në rajon. Pra po kalojmë në një politikë ndërkombëtare. Gjitha këtu unë nuk ka qenë e lehtë me arrit sepse ndoshta e thatë edhe ju më herët që është dashur të përfundojnë, mirë po është kriju qasi situate vështirë, që ka po o do shumë e pas vullnet për me mri dhejtë një informatë. Sepse u kriju bindja që kompanit farmaceutike disa nga to jënë të pandalshme. Nuk është e vërtit. Por institucioni shtetëror është ai cili merë vendimet, e thasë aranda që institucionet publike determinojnë çmimin. Pra jemi na ato që determinojnë. Dhe sot po shien me kontrola cilat jënë anulu për shkak çmimeve të larta, po shihen sot me çmime të reja, të cilat vetë tregu po I ofron, pra kur po konsiderohet që ka një konkurrencë drejt, vetë tregu po I ofron më të lira, a do të jetë kjo ndalja e fundit sot do të jetë më lirë? Jo, sepse duke krahasuar me shtetet e rajonit, ne me siguri do të kemi mundësi ta zvoglojmë edhe për ndoshta edhe për pak më shumë. Mir po është një start I mirë, është një diçka e mirë, e cila po besoj një herë për gjithmonë që ministrin e ri mos të angarkoj me kësi probleme cilat I kemi sot. Dhe, unë I thash edhe Sarandës sot, që shpresoj që herë në ashmet mos jetë edhe një hulumtim I ri për këtë punë. Dhe mund po të ketë paktën disa zbatime të rekomandimeve ndoshta që janë hasë. E nësë sfasë, sigurisht do të ketë. Po, naturisht që unë besoj shumë, sepse po e shoh hapat e mirë, po e shoh dhe mund që thot një fjallë e urë, dita e mirë shihet më ngjes, dhe këtu dhe mund kanë fillu mu po sinjalit pozitive, konsideroj që do ta vazhdoj bashkëpunimin me gjithë, si me shoqëri civile, ashtu me institucione tjera, po nuk do të ndalim që me kriju një sistem I cili jep barna në ku dhe jep me çmime të lira. Jo jep barna në ku, ti furnizojmë në spitalet së më rëndësi sa paguajmë atje, pasurov dikush. Në fakt s'kan qenë asë në kohë, se po të ishin. Po, edhe në kohë s'kan qenë, po pasurov dikush në kurrez të ides të dhimbjes qytetarve. Sepse jemi duke ja u dërgu shpejt në barnat, e pasurohu atje në mënyrë maramense. Bajt Ministria Shëndetësisë është një orë që me ka manipulu me këto kontrata gjithmonë duke u thirrur në humanizëm dhe në dhimbje dhe në emergjenca për shkak që duke bërë presion në emergjenca. Kjo e thash ajo që ka kriju një situatë shumë të fështirë dhe Sarandë përmeni dhe në qëfë se na një dhëtë me po që sa do që po thirët dikush në emër të humanizmet ose në emër, realisht mendin e kote profiti. Duke kriju një kriz, e ka kriju një profit. Dhe kjo ka qenë ajo idejnë që une kemi vendos dhe ka qenë vizion joni që t'i themi atyre që prodhojnë kriza për profit, t'ju themi nuk është e mundur më. Po, Zotë Ismaili, ju falenderoj shumë për prismarrje në këtë debat. Faleminderit shumë. Gjithashtu, faleminderit edhe për ju, Saranda. Faleminderit, Kushtin.